Mirë se dashur, mirë se vini në Albanian Voice, një zë shqiptar. Sot kemi nderin të kemi mes nesh pedagogen dhe studiuesen Teuta Toska, e cila është e lidhur me ne drejt për drejt nga Elbasani. Teuta, faleminderit që jemi me ne. Mirë se ju gjeta aty ku jeni. Teuta, mbaj në dorë një libër që quhet Mësimet e Vëra, nuk është libri i fundit. Në fakt, arsyeja pse bëjmë sot këtë bisedë është për librin tuaj të fundit, i cili është Parashqivisi Qiriazit dhe viti i saj 1919. Por teksa po shlytoja këtë libër, që është votuar në vitin 2017, prek shumë ajo që ke shkruar në dedikim, që thotë kujtimit dhe shembullit të parashqivisë, sikur të isha e bija. Cili ka qenë piktakimi dhe përse kjo dashuri e veçantë për këtë figurë historike si Parashqivi Qiriazi? Ma, unë ndjeva emocionuar nërsa e lexoje këtë kushtim, për dy arsye. Arsye e parë është të them të drejtën që kur kujtoj se sa pak dija për Parashqivin kur e kam bërë këtë kushtim, edhe se çfarë kam njohur për gjatë këtyre viteve dhe veçanërisht vitit kaluar, falenderoj Zotin se ka qenë një takim i mrekullueshëm. Kjo njohje mes meje edhe parashivizë asaj që ajo kishte bërë. Dhe emocioni dytë pastaj është, unë kisha ndjerë këtë lloj dëshire për ta nderuar emrin e saj, për ta risjell në vëmendjen e shqiptareve gjithashtu. Sepse unë e besoja dhe kisha një ndjenjë që ky njeri, i cili jetoi përpara një kohe shumë të largët, ndoshta për ne shqiptarët, sepse edhe pse 100 vite apo 50 vite, sepse vitin e kaluar ne përkujtuam 50 vjetorin e vdekjes së saj, edhe nuk është një kohë e largët, por ka ndryshuar kaq shumë gjëra për ne shqiptarët. Domethënë kemi ndryshuar një regjim i cili gati ishte për ne si një mesjet, si mund thuhet, mesjet gati 1000 vjet për ne, në të cilat regjimi ishte përpjekur që ta zhbënte, ta shplante kujtesën e popullit, të kombit, dhe së bashku me këtë dhe kontributet të tilla të mëdha si ky i parashivis. Ajo që më kishte bërë përshtypje te parashivia ishte jeta e saj edhe përkushtimi i saj edhe fati i saj, mund të themi pak tragjik. Edhe pse në vitet e fundit të jetës saj ajo kishte pasur një farë njohje, një farë falënderimi nga pushteti, por jo e ndriçuar plotësisht kjo gjë. Gjithashtu fakti se ajo nuk u martua dhe nuk la asnjë pasardhës në jetë, ishte diçka tjetër që më prekte dhe për këtë arsye unë e quajta veten ose u vepirsova si fëmijë parashivis në kuptimin që unë përpiqesha, edhe tani do përpiqem edhe më shumë që të ndjek shembullin e saj. Sikur ajo të ishte vërtet nëna ime shpirtërore ose nëna ime mentore ime, mund të themi me një term ndoshta më koherent me këto studimet e pedagogjisë dhe psikologjisë. Dhe që nga viti 2017 që ke shkruar këtë kushtim deri tani në librin e fundit që ke publikuar, çfarë ke zbuluar? The që do të doja sikur të dija më shumë atëherë kur sa pak e ditur atëherë kur ke shkruar këtë kushtim për jetën e saj. Në vitin 2017 unë dija atë që di pjesa më e madhe e shqiptarëve sot. Dhe të gjitha ata shqiptarë që ndoshta nuk e kanë lexuar ende librin për cilin po flasim sot, Parashqivi Qiriazi dhe viti i saj 1919. Pra unë dija që ajo ishte krijuesja një himni, një himni unik. Jemi vetëm i kom që kemi një himn për alfabetin, ndërkohë që të gjithë kanë kombe për himne për kombin. Parashqivi kishte shkruar një himn për alfabetin që është një këngë e gëzueshme dhe harreshme dhe sa herë dëgohet me ëndje. Ajo kishte krijuar shoqërinë e parë ose ishte ndër krijuesit e shoqërisë parë, sepse ne mendonim që ishte ajo, por në fakt ishte Sevastia kryetaria e parë. Ato nuk ndaheshin nga njëra tjetra, Sevastia dhe Parashivia, dhe vetëm ajo, po dhe gratë të tjera të mjedisit mrekullueshëm të Korçës. Këti mjedisi kulturor edhe shpirtëror edhe kombëtar, në atë kohë i cili ishte vërtet i jashtëzakonshëm. Edhe pra themelimin e shoqatës Ylli Mëngjesit, vendosje në skenë për herë të parë të një drame të Schillerit, autorën e Abetares, edhe kaq mund të them nga ana tjetër Dana Staki,
studiusja, nuk besoj se ndoshta lexuesit mund të kenë dëgjuar për Danastaki, mund të them dy fjalë të shkurtra për Danastaki. Ishte një misionar krishterë që erdhi dhe vazhdoi misionin në Korçë, atë mision që kishte kishte ngritur Kennedy dhe pas e vin Jakesi, dhe Dana u njoh me veprën e qiriasve dhe ja kushtoi jetën e saj pikërisht rizbulimit të këtyre figurave. Dhe Dana kishte një vizion, e dashur Migena. Dana kishte një vizion të arrinte të gjithë qiriazët që kishin mbetur gjallë, të shpallte atyre ungjillin në mënyrë që ose të njiheshin njëkohësisht me veprën edhe me në ungjillin, në mënyrë që ata do të ktheheshin tek pasuria dhe trashëgimia shpirtërore e kësaj familje të jashtëzakonshme. Në mënyrë që do të krijohesh ajo lidhja mes dy këtyre kohëve dhe të zhdukesh ai hendeku i krijuar nga puna e tmerrshme e një qeverisje gati djallëzore demonike siç ishte ajo e komunistëve. Edhe për herë të parë dëgjova Danën, e cila më foli për parashevin, edhe për aktivitetin e saj në Paris, edhe pastaj edhe për jetën e saj që ose më mirë pra të jetën e mbyllur edhe të vështirë që kishte kaluar ajo gjatë viteve të komunizmit. E gjitha kjo ishte pak a shumë si një skëndij. Si një pikant, besoj që këtë e dim pjesa më e madhe e njerëzve. Kur unisa studimin, të them të drejtën, kam zbuluar gjëra të mëdha dhe të jashtëzakonshme për këtë praninë e saj në Paris, patjetër që dihej, historianët e dinin, por nuk e dinte publiku. Kam zbuluar aktivitetin e saj si publiciste. Dje isha duke dëgjuar, më duke si ishte përvjetori i lindjes, nuk e të Mishineko Kalari, dhe thua është gruaja e parë e cila u diplomua, bëri doktorat, shkroi që krijoi një parti politike, e po të themi të drejtë, nëse i shikon jetët e këtyre grave janë këto që i kanë nisur të para. Ishte Sevastia dhe Kristo Dako që themeluan një parti politike, një organizëm politik në Amerikë. Parashivia për 4 vite kishte drejtuar një periodik, pra ishte gruaja e parë shqiptare që ka drejtuar një gazetë, ka qenë jo vetëm gazetare, por ishte editorialistja. Dhe për 4 vite ajo hartoi një platform për arsimin, një platform kombëtare për arsimin. Edhe nga ana tjetër, veprimtari e ethshme në Paris, diplomatike, politike, edhe për te gjithë kësaj, personaliteti i saj jashtëzakonshëm, Miguel. Që shfaqet shumë mirë në ditarin sigurisht e kemi shijuar, e kemi mbajtur në duar dhe e kemi shijuar, dhe të falenderoj shumë për punën Teuta që ke bërë. Është një thesar për të cilin të themi rastësisht zbulova në parathënien tënde që ka qenë në arkivin e shtetit, por jo i njohur për publikun. Dhe thjesht pyesja veten si ka mundësi që ka qenë aty, por plotësisht në hije për një periudhë kaq të gjatë. Unë mendoj se do ta them sinqerisht atë që më erdhi në mend tani, duket se më ka pritur mua. pse e them këtë? Që kur e kemi nisur Institutin për Studime Shqiptare dhe Protestante, që është botuesi i këtij libri, unë jam marr me çdo botim të institutit. Do më thënë, ne punojmë në grupë. Gjithë shka që publikohet, kalon në dorën e gati të gjithë institutit. Nga kjo pikpamje, unë mund të them se çdo gjë që është publikuar nga Dana, e ndjerë, nga Davitu Safluk, nga John Quarut, ka kaluar nga profesor Gjevatloshi, ka kaluar përmes duarve të njëri tjetrit. Kështu që gjatë kohës që unë kam lexuar, besoj, për tashmë u bën gati një 10 vjeçar, edhe përpara themelimit të institutit, unë kisha grumbulluar në mënyrë të ndoshta pavedije ose në mënyrë të paqëllimshme informacione si çfarë mund të grumbullojmë për jetën e familjarëve tanë, apo jo, në mënyrë të pavedishme, ne dim se për çfarë bëhet fjalë. Kështu që nga kjo pikpamje, kur studiusi historisë merr në dorë ditarin e parashivit që jashtë, ai kërkon aty të njihet me figurat e mëdha të historisë, politikës dhe diplomacisë shqiptare. Edhe kur ti shikon dhe ti lexon pastaj ditarin e parashivit Qiriazit, ti kupton që në fakt ajo më fort se sa një ditar për historinë, ajo si, në fakt edhe unë kam shkruar një ditar për historinë, ai ka shkruar një ditar për personazhet historike dhe për personazhin historik që është tashmë ajo. Ky ditar ka vërtet tani një rëndësi të jashtëzakonshme për historiografinë shqiptare.
Jo, por historiografinë e madhe kam thënë të, që tregon historinë e konferencës Paqes së Paris, të delegacionit shqiptar atje, por atë se çfarë ndodhte realisht me jetën e çdo personaliteti shqiptar që për atë vit, të vitit, për atë periudhë të vitit 1919 u gjen në Paris, edhe them tani pati fatin që të njihet, të takohet edhe të bashkëveprojë edhe me Parashivi Qiriazin. Pra, situar studiuesit kërkuan historinë e madhe, ndërsa unë them se pas 50 vitesh apo 100 vitesh, le të themi erdhi koha dhe nga pikpamja e metodologjisë shkencore, që historia tashmë do të shkruhet sipas një metodologjie tjetër, duke lexuar dhe duke kuptuar jetën, edhe ngjarjen, edhe personazhin, kështu rindërtohet ndoshta një historia e jetëve dhe historia e kësaj ngjarjeje, edhe një rindërtim në imazhin e çdo personi themon që do të kalohet dhe do të lexohet pikërisht këtë ditar. Parashivia ndalon shumë shkurt në jetën e saj dhe përmend emra, personazhe njerëzish të cilët, të them të drejtën, tani që e mendoj, është edhe një historian e tjetër që e ka ndjekur jetën e këtyre motrave unvone, kam marrë vesh të them të drejtën në Vila Pahumi, por nga kontakti që kam pasur me gjithë të libra, unë them se isha e vetmja që mund ta njihja në holësie me Parashivisë. Kisha kureshtin për ta njohur më shumë, edhe nuk u ndala për ta njohur më shumë këtë gjë, pasi si gjërat bashkëpronin, dija se ku mund kërkoheshin këto informacione, sepse te Instituti për Studime Shqiptare dhe Protestante ne tashmë kemi një arkiv shumë të mirë për jetën e këtyre personazheve, dhe nga ana tjetër tani mund të arrit të kuptoj dhe se si mund kërkohet në arkivin qendror shtetëror, sepse arkivi i familjes Qiriazi dhe Dako është i shpëndar. Këta njerëz kanë pasur letër këmbime të jashtëzakonshme, edhe besoj tani në librin tjetër të radhës do të kem edhe më tepër energji, them, do të kem edhe më tepër zgjuarsi. Ja, kjo ishte, them që un kam ditur, them, më shumë se sa kush do tjetër dhe kjo më ka bërë të ndjej një përgjegjësi të madhe. Gjena, dashme. Tuta, në vitin 1919, le të themi ishte epiqendra e botës në Paris. Paris, po. Si është mundur që një vajzë shqiptare gjendet aty, jo një djalë, jo një politikan, por një vajzë shqiptare, duke pasur parasysh edhe vitin, çfarë bënte Parashivi Qiriazi në Paris? Delegacioni shqiptar, i delegacionit shqiptarve ishte i shumtë, them të drejtën, dhe jo vetëm ishin delegacione që përfaqësonin në qendrat e diasporës, që ishin shumë aktive në atë kohë, Stambolli, Rumania, Amerika, e cila emigrantët në Amerikë, shqiptarët në Amerikë ishin organizuar në dy organizma politik dhe ishin aq shumë aktiv për të lobuar dhe promovuar çështjen shqiptare pranë qeverisë së Shteteve të Bashkuara që në atë kohë bënte pjesë në anën e fitimtarëve të luftës parë botërore dhe që kishin një diplomaci të re, një diplomaci e cila nuk i përgjigjesh interesave dhe makinacioneve të Evropës plak, e cila kërkonte soptimin e dy perandorive të mëdha që ishin Austro-Hungaria dhe e perandorisë Osmane. Parashivia ishte e vetmja grua në delegacionin shqiptar. Ne, unë dhe doktor David Hosafluk, së bashku me Elsa Demon, që është redaktori e këtij libri dhe e ka ndjekur këtë libër hapas hapi, e ka redaktuar dy herë. Ne kishim edhe bindjen se ajo mund të ishte ndoshta edhe gruaja e vetme në këtë forum të madh të politikës botërore. David Hosafluk i shkroi Margaret Macmillan, që është autorja e bestsellerit Paris 1919. Ajo nuk e dinte që delegacioni shqiptar kishte pasur në gjirin e vet një shqiptare dhe ne u gëzuam që mund t'ja tregonim këtë gjë Margaret Macmillan, por ajo na konfirmoi se në Paris kishin qenë edhe 2 dhe 3 gratë të tjera në rolin e këshilltarëve. Por jo që përfaqësonin organizma politik, si Parashivi Qiriazi përfaqësonte një organizëm politik, ajo përfaqësonte partinë politike kombëtare të Amerikës, siç të thash kryetare në atë kohë ishte e motra, Sevastia Qiriazi Dako. Dhe Sevastia nuk mund të shkonte në Paris. Me shumë mundësi ishte Sevastia që do të shkonte në Paris,
komisioni apo kuvendi i partisë kishte caktuar ata, mirë po Sevastisi ishte shfaqur smundja në stomak, ajo që ju bë shkak edhe për vdekjen e parakoshme në vitin 1949. Edhe ishte hera e dytë që parashivia shkonte në emër të së motrës. Ishte gati gjithmonë për të bërë atë që duhet bënte parashivia. Ishte gati që të çonte përpara veprën që Gjerasimi kishte nisur, pastaj Gjergji Sevastia. Edhe parashivia shkon atje. Si shpjegohet që kjo grua, kjo vajzë në Paris, por ato ishin tashmë personalitete në botën shqiptare. Ndoshta të ngresh një shkollë sot në Shqipëri, unë që merrem me jam pjesë e sistemit arsimor, unë them se është diçka e vështirë, por përfytyrojeni si mund të ketë qenë kjo përpara 100 vitesh. Në një periudhë kur shqiptarët nuk donin të çonin fëmijët në shkollë, nuk donin të shkolloheshin, nuk donin të shkollonin gratë dhe vajzat. Dhe përfytyrojnë me çfarë janë përballur këto gra. Edhe vështirësit me cilat janë përballur i bën më të forta. Për kohën, këto janë gra të cilat sa ishin të luftuar, aq dhe ishin të admiruara nga gjithë rrethi i politikanëve edhe i patriotëve në Shqipëri. Shqipëria në atë kohë ishte duke u formuar si kom, si shtet, dhe dia kombëtare sa po ishte zgjuar, edhe këto gra ishin në ballë të gjithë kësaj gjëje. Ishin këto të dyja. Dhe parashivia mund t'imaginohet në këtë pikë se i takon të tishtë atje, edhe jo pavarësisht nga vështirësit që mund t'kishte që të gjendin në një vend të tillë kaq të madh, edhe ndoshta vetëm, megjithatë kishte një nip në Paris, i biri i Eleni Trajanit, Dimitri, edhe jo, vëllai, më duket vëllai Elenit, më fal, ishte i biri i Marionkës, edhe ajo shkon në Paris e vetme, por krejtësisht e vendosur për të çuar deri në fund misionin për cilën kishte shkuar. Në letrën e parë që unë kam rishkruar dhe është pjesë e shtojtësës së librit, letër këmbime në Paris e quaj unë, ajo sapo ka hypur në anijen që do ta çojë në Paris, ajo shkruan një letër lexuesve të yllit mëngjesit, të periodikut që ajo drejtonte, dhe ku tregon këtë padurimin e saj të madh për të mbushur pikërisht të rol, për të kryer rolin e ai po shkonte në Paris me idenë se po shkonte për të shpëtuar Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe për këtë gjë ajo nuk do të ndalej. Së bashku me Sevastin edhe me Kristodakon, do më thënë, për shkak të asaj që duke të falendruar ty, kemi marrë në duar, është letër këmbimi që a kishtë për gjatë periudhës kur ajo ishte në Paris, që për gjdo gjë i vinte në djeni dhe të bën për shtypje, do më thënë, uniteti i tyre jashtëzakonshëm dhe dashuria i tyre e pa shëmbullt vetëm për interesin kombëtar. Është shumë e rrallë që një familje të ketë këtë lloj përkushtimi, të pa shpërqendruar nga asnjë gjë tjetër. Cili ishte motivi i kësaj dashurie, Teuta, për Shqipërinë dhe për Shqipërinë e pavarur, sipas vizionit që kishte parashqevia? Është vërtet që ata ishin një treshe e pandashme, e bashkëpunëtor të jashtëzakonshëm, dhe unë besoj që ky ka qenë edhe sekreti i punëve të tyre të mëdha të jashtëzakonshme që kanë bërë. Do të thonë bashkëveprimi, është ajo gjëja që mungon sot shumë mes në shqiptarëve. Do të thonë një përkushtim ndaj një çështje shumë të rëndësishme, ishin një çështje sigurisht më e madhe se sa jeta e tyre. Edhe ky bashkëpunim mes të treve, mos edhe më shumë se sa tre, për ta çuar përpara këtë kauzë dhe këtë çështje. Edhe pikërisht thoshta kjo është ajo gjëja që i mungon sot pjesës më të madhe të intelektualëve që angazhohen politikën shqiptare ose të politikanëve, që ata ti përkushtojnë diçka që është më e rëndësishme se sa jeta e tyre, se sa lavdia e tyre personale. Edhe parashivia i është kushtuar pikërisht diçka që ajo e konsideronte pa diskutim më të madhe se sa jetën e saj, edhe ishte Shqipëria, edhe ajo e kishte kuptuar se çfarë misioni duhet të bënte. Nuk e kishte kuptuar se kishte për të përmbushur një detyrë, ajo e kishte kuptuar që ishte ndoshta personi vetëm që duhet ta bënte këtë gjë,
Edhe për këtë arsye ajo i është kushtuar pikërisht kësaj gjë. Nga ana tjetër sigurisht që ajo mendon të njëjtën gjë si dhe Sebastian gjithashtu, edhe Kristo gjithashtu. Jo vetëm ata ishin të vendosur që do t'i shërbenin ripërtëritjes kombëtare, krijimit të një vetdijeje kombëtare. Domthonë ylli i mëngjesit për 4 vite është përpjekur që ajo dhe deviza e yllit thot për ndriçimin dhe lartësimin e kombit të popullit shqiptar. Domethënë përpjekja e tyre ishte që të formsonte një ndërgjegje të shqiptarëve, që t'u tregonte shqiptarëve se cila ishte e kaluara e tyre, që ata ishin një komb me një identitet qartë të më të vjetrit në Ballkan, por jo vetëm në Ballkan, një popull me një kulturë të rrallë, një popull që jo vetëm që ishin fqinjët e grekëve prej mijë vjeçarësh, por ndoshta ishin, ata e besonin këtë gjë, që ishin po aq të lavdishëm në historinë e tyre dhe në kaluarën e tyre sa edhe grekët e vjetër. Pra një komb i cili duhet ta njihte vetveten, edhe duhet të njësonte këtë përbërjen shpirtëror apo konstitucionin shpirtëror. Edhe Sebastian dhe Parashivia kishin kuptuar se si mund ta bënin këtë, dhe që ishte përmes arsimit, edhe Kristo ishte bashkuar në këtë mision. Nëse nuk do të kishte ndodhur lufta ballkanike, dhe nëse nuk do kishte ndodhur që ata do të ishin dëbuar nga Shqipëria në fundin e luftës parë botërore dhe me fillimin e luftrave ballkanike, ndoshta ata nuk do të ishin angazhuar në politikë. Sepse ata kishin nisur tashmë një veprimtari arsimore, kishin nisur shkollën, kishin nisur formësimin e shqiptarëve këtu, kishin nisur përgatitjen e intelektualëve të rinj, pra ata po kontribuonin për këtë, po nisi lufta. Greqia, grekët hynë në Korç, slavët po bëheshin gati në manastir, edhe ata u rrezikuan seriozisht për jetën e tyre, edhe Sebasti Qyriazidako në veprën e saj, në autobiografinë e saj, të botuar po nga Instituti Jeta Ime, thotë që ne u larguam nga Korça për të shpëtuar jetën tonë. Dhe me të gjenur pastaj fillimisht në Rumani, pastaj në Sofje dhe pastaj në Amerika, ta e kuptuan që duhet bëni patjetër diçka. Dhe ajo diçka që do të bënin ishte do vazhdonin me arsimin, dhe ylli i mëngjesit ishte ky kontribut, vazhdonin me arsim. Kristo Dako boton librin e gjeografisë të ylli i mëngjesit, boton metodë për mësimin e anglishtes. Sebastia shkruan, gjithashtu ajo shkruan parashivia me histori personalitetet të shquara, botohet Shakespeare-i për herë të parë në prozë, në shqipe. Pra ato vazhdonin këtë punë me tyre si arsimtar, por nga ana tjetër kishin kuptuar që duhesh edhe angazhim politik, sepse nëse nuk do të kishte angazhim politik, nëse nuk do të kishte përfshirje në vendimarrjen e këtij shteti të ri, praktikisht nuk mund bësh asgjë. Nga ana tjetër, duke u gjenur në Amerikë, në vendin i cili mund të ndryshonte fatin e këtij kombi, kaq të vogël dhe kaq të pafat, si mund të themi, ata u përpoqën edhe i shfrytëzuan të gjitha njohjet e mundshme, deri tek presidenti Wilson. Në ndim të kësaj gjëje. Pra, si mund të them, Migena, Kristo Dako, Sebasti Qyriazi dhe Parashivi Qyriazi, pas degjes së Gjergj Qyriazi, mund të themi se janë etrit e kombit ton. Mund të them se janë etrit e kombit ton, nënat e kombit ton. Jo vetëm nënat nga pikpamja arsimit, po dhe nga pikpamja e përvijimit të një patriotizmi të kulluar, them. Absolutisht. Dhe duke pasur parasysh të utaj që kishte një armat njerësish, mund të them më me ndikim të kohës në të cilën ata jetonin. Dhe ata kishin akses, kishin hyrje dalje, do me thënë, thisht të vënd vete në vëndin e Parashivi Qyriazit, një vajzere e cila kishte mbaruar universitetin... U Berlinin, Ohio, në Amerikë, edhe në Stambol dhe pastaj në Amerikë. Master, në ndër më të mirët të kohës, të kesh jetesën edhe shtëpin në Shtetet e Bashkuara, të kesh mundësinë të shkruash një letër presidentit të Amerikës edhe leta të përgjigjes të do kthehet, dhe përsëri të lësh të gjitha këto edhe të kthehesh në Shqipëri. Vetëm kaq, megjithatë kjo është vetëm gjysma e historisë. Çfarë ndodhi me Sebastin edhe me familjen Qyriazi pasi u kthye në Shqipëri gjatë periudhës së komunizmit?
Unë do të njësë pikërish me Parisin, muajt e fundit që parashivje ishte në Paris, në letat që i shkruan Kristos, veçanërisht Kristos, sepse Kristoja ishte personalitet patriotik i arzakonqëm, do më thënë një njëri me integritet, a i nuk bënte kompromis me ideologjinë e vetë, kishë një qëndrim të vetin, nga pipamja politike, parashivja respektonte në mënyrë të arzakonqme, edhe ja shkruan këtë gjë. Mirë po, ndodhën Paris dhe duke kuptuar që klima politike atje edhe vështirësia me cilën përballesh shtetëri shqiptar ishte shumë e madhe, edhe për të mbijetuar ata do të detyroheshin të pranonin protektoratin italian, gjë për cilën ata kishin luftuar gjatë gjithë kësaj kohe. Parashivja i shkruan Kristos, ti mos u mërzit, i thotë, ndoshta tani për tani kjo është zgjidhja më optimale për ne, dhe ndoshta do të ishte më mirë që ne do të tërhiqeshim thotë ajo nga politika, edhe do t'i kushtohemi arsimit, edhe nxit kunatin dhe i thotë, ti do të merresh me shkrimin e librave, është e jashtëzakonshme për mua kjo. Domethënë, politika për ata ishte një periudhë, ishte vetëm për një periudhë, ndërsa arsimi dhe veprimtaria intelektuale ishte për jetën. Dhe ajo e dinte këtë gjë, dhe periudha e qëndrimit në Amerikë për të edhe për familjen Qyriazi ishte vetëm një mjet për të siguruar një ndihmë. Dhe në momentin që kushtet do të ishin të përshtatshme për atë që ato të ktheheshin, dhe imagjino me çfarë kushtesh ishin mësuar ata, me privacione të mëdha, me pushtime, me rrethime, me ushtar të shkollë. Po pikërisht në kohën kur ata mendonin se mund të ktheheshin, do të ktheheshin për t'ju përkushtuar sërish asaj gjës që ata donin të bënin më shumë. Edhe parashivia kur takon Luigi Gracchi në Paris, edhe i kërkon atij në atë kohë ministri arsimi pikërisht këtë gjë. Ambicia e saj ishte që të themelonte shkolla në gjithë Shqipërinë, mund t'imagjinoni. Dhe kjo ishte ëndra e saj, edhe ndoqi këtë ëndër deri në fund pavarësisht nga kostoja. Pavarësisht se erdhi një moment që shteti shqiptar nuk kishte më nevojë për të, as për veprën e parashivisë, as për energjinë e saj, as për përvojën e saj, as për gjithë çfarë kishte arritur parashivi Qyriazi në jetë, as për atë që kishte arritur Sevasti Qyriazi, të cilat kishin mbetur gjallë pas degës së Kristo Dakos edhe pasardhjes së pushtetit komunistëve. Edhe duket që kjo grua, është ajo gjë tjetër që më ka tërhequr shumë dhe kam dashur ta zbuloj, është se edhe e kam biseduar shpeshherë me Elsën të gjë. Si ja doli që të mbijetoj në atë periudhë. Për mua të mbijetosh në atë mënyrë është një forcë. Është një forcë, të kërkon një forcë të madhe dhe të jashtëzakonshme. Edhe parashivia kthehet, në 1920 fillimisht për ngritur shkolla sepse ylli i kuq amerikan, kryqi i kuq. Është ylli në zemër akoma edhe tendencë gjë. Kryqi i kuq amerikan ja kërkon për ngritjen e shkollave, po fillon me ngritjen e shkollave, pastaj kjo me duhet kemi parasysh që shteti shqiptar sapo ka nisur reformat arsimore janë vazhdimisht të ndryshme siç ndodhet tani në shtetin shqiptar që vazhdon të jetë një shtet i ri shqiptar. Edhe ajo pastaj angazhohet për krijimin e Institutit Kirias. Edhe do të jetë drejtoresha e këtij instituti. Unë kam thënë vazhdimisht që gratë intelektuale të formuara në këtë periudhë deri, domethënë gra që ishin aktive deri në vitet 40, 42, 43 përfshirë aktivisht në luftën nacional shërimtare, ishin të gjitha një pjesë e madhe të dala nga ky institut, unë them se ka formuar brezin e intelektualeve më të rëndësishme në Shqipëri në atë kohë, unë them se kanë ndikuar tek shoqëria shqiptare, kjo shkolla ishte pikërisht ajo gjë që parashivia donte të bënte. Të ishte drejtoreshë një shkolle dhe të edukonte gra edhe vajza, pra nuk mbeti fa realizuar ëndra që kishte. Po, derisa erdhi një reform tjetër nga mbreti Zak edhe shkolla mbyll. Unë besoj që ne shqiptarët jemi një kombë që kemi humbur diçka të madhe, që nuk e dham parashivi që jazit mundësin për të organizuar atë sistem arsimor të cilën ajo e kishte përvijuar edhe e kishte shkruar dhe ndërruar në vitin 1913 dhe që unë e kam shkruar dhe e kam përkthyer edhe kam rishkruar sepse është e kam përkthyer pjesën e parë dhe kam rishkruar në parashivia pjesën e dytë tek libri për cilën
ne po flasim sot. Për ne është një shans i humbur nga historia ëndra ime, sepse unë jam marrë me ëndrat e një gruaje për një vit të tërë, edhe unë ëndrohem ndoshta se ëndra ime do të ishte që ndoshta do të vijë një qeveri me një ministër arsimi, që ndoshta do t'i hedh një sy kësaj strategjie për arsim kombëtar, edhe të mund të vërë pak në jetë ëndrën e parashivis për arsimin kombëtar. Teuta, nuk mendoj se ka aktualisht ndonjë njëri tjetër në Shqipëri që e njeh jetën e parashivis si ti, për shkak se të paktën edhe gjatë vitit të fundit. Gjatë vitit të fundit të pandemisë ke kaluar gjithë vitin me dorëshkrimin e saj. Pas parashivis, po. Po, duke ndjekur edhe duke shpëtuar ditarin e saj, edhe doja të të pyesja, cila është edhe pjesë e personalitetit të saj që të bën më shumë përshtypje, që të pëlqen më shumë, që edhe dëgjuesit ta njohë disi para shqevin. Aftësia e saj për të vetë ngushluar, ose për të vetë inkurajuar, edhe aftësia e saj e arzakonshme për ta kaluar vështirësinë. Në gjatë ditëve të delegacionit ndodhte shumë shpesh që në mbledhje burrat ziheshin me njëri tjetrin, sepse profesonin interesa të ndryshme, shkolla të ndryshme diplomatike, pipami të ndryshme për patriotizmin. Në delegacionin shqiptar boi vërtet luftë, edhe parashivia thotë në një moment gati po ziheshin, gati po kapeshin me njëri tjetrin. Edhe shpesh, gjithnjëherë më shpesh, ajo thotë nuk fjeta gjithë natën. Kisha dhimbje koke, e mirë atë, ose për shumë, ajo është gati e traumatizuar një rëfim që i bën zoti Mihal Gramenu, dhe të nesëm e nasaj dite, në vend që të mbyllet në dhomë, dhe që të ketë këtë vetë mishërimin, pra është i vjetë dele dhe shkon në kinema, edhe shkon edhe ble një libër. Pra, kë kapacitet që ajo ka brenda vetes për ta te kaluar vështirësin, për mua është diçka e jashtëzakonshme, dhe unë shpresoj që lexuesit dhe lexuese do të forcohen pikërisht nga kjo gjë që parashivia ka. Edhe që mua kam mësuar shumë. Dhe për shumë komente të tipit e shkreta koka ime. Do e të shikon ta mama të anën shumë të bukur, shumë të fort, por njëkosisht edhe shumë femërore, shumë njerëzore. Është një njëri si ne, por një njëri që kam mësuar të te kaloj çdo vështirësi. Këto janë heroin të vërë. Absolutisht. Ti the në fillim të bisedës që doja të vetë birësohesha, edhe në fakt... Jam vetë birësohë. Po. Ti e ke mbaruar këtë proces, por do të doja që shumë të tjerë, duke filluar me mua dhe me shumë vajza shqiptare që ka nevoj për modele, të vetë birësoheshin, të mernin Parashqevin edhe Sevastin si modelet më të mira tonat, për të dashur njerion, për të dashur bashkadetarin, edhe për të dashur vëndin, edhe për të dashur zotin. Dhe të utajmi në fund të pisedës, dhe doja të pyesja pikërisht duke qënë se këtë intervjist e bëjmë nga Londra, dhe edhim që një pjesë e madhe, ndoshta më e madhe e bashkadetarve ta njëtojnë një ashtë Shqipëris e sa brënda Shqipëris, dhe dim që historikisht Shqiptarët e diasporës kanë luajtur një rol të rëndësishëm në zhvillimin e vëndit ton të shtrejnë. Qfar do të nga këshiloje ne? Qfar mund të bëjmë ne për Shqipërinë dhe për Shqiptarët? Edhe shumë i gjena, unë shpresoj që po na dëgjojnë, besoj Shqiptarët, vlezër dhe motra, të mitë që ndodhe në Angli. Ne jemi një kombi cili periodikisht është të zbrazur nga elita e vetë. Në historia, nëse lexojmë në historinë tonë, në shikojmë që elitat tona janë larguar nga ky vend për shkaqe nga më të ndryshmet. Pa tjetër që nuk mund të fajsosh ata që largohen nga vendi, sepse unë e di që diçka i ka larguar ata, por nështë kjo është fati jo i mirë i kombit tonë, në më thënë që pjesa jonë më e mirë, ajo që ne duhet nga drejtonte, është larguar periodikisht nga kjo vënd. Edhe unë themë se ndoshta, kur ne e kuptojmë të gjë, sepse unë besoj zidhja fillon kur ne e kuptojmë të gjë, që ata që largohen janë të mirët,
dhe që kanë nga kjo pikpamje një përgjegjësi për vendin e tyre. Edhe unë them se secili prej jush atje duhet ta gjejë një rrugë për ta sjell atë pak gjën e mirë që kanë krijuar në këtë vend. Nuk e di si mund të ndodh kjo. Unë them se sekreti këtyre grave edhe kësaj familje ishte që ata u formuan, u bën një elitë, dolën në ballë të krijimit dhe të përvijimit të një ideologjie kombëtare edhe erdhën sigurisht edhe në ballë të luftës për ta krijuar këtë gjë këtu në vend. Unë besoj që edhe ju atje mund ta sillni këtu më të mirën tuaj. Dhe sot në një kohë të teknologjisë është kaq e thjeshtë ta mund për ta bërë. Nga ana tjetër, them se edhe duke shkëlqyer atje ku jeni, edhe besoj që po e përmbushni një mision, por nga ana tjetër edhe të sillni këtu atë më të mirën që ju realizoni atje. Dhe sot është mundësia, dhe secili prej jush mund ta bëjë këtë gjë. Pra, ndoshta ka ardhur koha që ky fat të kthej, edhe bijtë vet më të mirë, ndoshta të gjejnë mundësinë që do të sjellin në Shqipëri atë më të mirën e tyre. Që sigurisht nuk flas për të mirën financiare, por flas për ato gjërat shpirtërore, produktet intelektuale, produktet kulturore. Pa. Okej, do të mbyllim të bisedë me fjalët e Gjergjit Gjergjazit. Qofshim se cili prej nesh mbartës të besës, besimit, shpresës edhe dashurisë. Të uta të falenderoj pa fund për kohën që na kushtove dhe pa fund për veprën që po endet në duart e tua vit pas viti. Është vërtet e domosdoshme dhe të jemi shumë mirë njohës edhe të inkurajon dhe të nëzisim që të mund të vazhdosh në këtë rrugë, jam e sigur që do të vazhdosh. Unë të falenderoj Migena dhe ju jam mirë njohës për këtë dëshirë edhe padurim, edhe kjo është ajo që e motivon atë studiusin që të përballoj vështërsitë e vogla që t'jep puna shkencore. Jam vërtet mirë njohës për këtë dashuri që keni për familjen Qyriazi. Faleminderit. Miqtë dashur, do të ritakojmë përsëri javën që vjen me një intervistë me një bisedë tjetër interesante. Mirë dëgjofshim.